Falë, a jeni profesorësi? Po, drejtori gjimnazit e Shem Qaberi në Vushtre, Gjevat Lao. Shkollës mesme? Gjimnazit e Shem Qaberi në Vushtre. Jemi me drejtorin e gjimnazit e Shem Qaberi në Vushtre. Si e vlerësoni pas 20 vitesh, pasi që është jubileu 20 vjetori i epopese u qëkës, ndryshimin me para 20 vite? Po, vërtet keni bërë një pyetje shumë të mirë. Mirë po, ne vimi për çdo vit kështu si kolektiv, për ndryshe unë ve në çdo javë. Dhe çdo herë kur vi këtu, më shumë energji. Unë kolegëve disa djemëve të ri që i kam profesor aty, u thash se kur kemi ardhur pas lufte, më këtë ditë ka qenë shi, borë, gjithçka për rrezikuar dhe gjithherë tash ndryshon për të mirë. Vet prezenca këtyre njerëzve tregon se çfarë ndryshime ka dhe çfarë mrekullisht. Mirë po, apo punojmë sa duhet dhe si duhet për këta njerëz që kanë dhënë jetën për këtë atë vëj edhe për këtë vëj, vërtet jo. Mirë, atëherë cili është mesazhi juaj për gjithë njerëzit që jetojnë këtu në këtë vend? Po, mesazhi im është që për këta njerëz do tani në vitin shumë krenar këtu që jetojnë pranë këtyre njerëzve të pavdekshëm. Mirë, por ne të gjallët duhet punojmë shumë për të arsituar vërtet amanetin e këtyre dhe gjakun e tyre për çfarë edhe kanë dhënë jetën, sepse për të dhënë diçka për nesër është asgjë në kuadër të asaj çfarë ata kanë dhënë jetën. Kështu që duhet punuar shumë dhe duhet vepruar shumë sepse ky vend, edhe pse është tash i rregulluar, meriton edhe më shumë. Dhe këta njerëz që vijnë këtu për çdo ditë marrin energji, po duhet vërtet punojnë shumë. Mirë, pasi që ti edhe je drejtori arsimi në shkollën tuaj, a kanë një urit mjaftueshme nxënësit që kanë lind pas epopesë UÇK-s? Po, shiko, vërtet tash vetë prezenca, ardha këtu, shumë njerëzve u arikujton, sepse gjenerata që nuk kanë ekzistuar në atë kohë, pak kanë pas një uri. Mirë po, ne vazhdimisht i sjellim këtu, vazhdimisht vinë edhe krijojnë ato një urit. Mirë po, me gjithatë, shumë duhet ardhë dhe shumë duhet avizituar të. Unë me një pavendesat mi, me vazhdimisht që vërtet ta shijojnë të vend dhe ta dinë se ku po shkojnë. Për ndryshe, pas këtyre mjeteve të informacioni që kemi, telefonet dhe tjerë, nuk ju intereson shumë njerët në atë aspektin, derisa vinë nga bota jashtë me njerës, e ne këtu s'vim për të avizituar, është të mërshme. Mirë po, unë reshikoni bashkë me kolegë, vim njërë të organizuar, edhe me nëzëm njërë të organizuar, por me gjithatë nuk jem i knaqër kodet Kosovës që nuk vjetë nga gjitha shkollat, derisa në të kaluar kemi vizituar nështëra qytete, vende dhe malar se këtu, e tash këtu është shumë ofër, mu qendra e shqiptarisë të është. Mirë, faleminderit, urime këtë. Mender qofshit, edhe ju e ju lumë që keni artu për ti bërë këto incizime, sepse ja vlen edhe vërtet shpërndani këto që njerët ta dinë se ku është këtë vend edhe për qka. Faleminderit. Adem Jashari, trim legendari të regaj botë, se jemi shqiptar, trimbi trimba, lindi Adem Jashari me 28 nëntorë që kënë shpalli. Ja, këtu e kemi edhe prezent një fëmi që dënë me folë diçka për familjen Jashari. Unë për familjen Jashari fulle e që familja Jashari është një familje heroike, e cila ka qenë dhe të jetë gjithmonë. Si e ke emrin? Kosovares po jo. Tash 20 vjet ti me siguri që nuk je kohë e lindur fare. Jo. Kam lindur. Çfarë tregojnë prindërit ty për familjen Jashari? Më tregojnë për Adem Jashorin e cili ka luftuar gjithmonë dhe ka qenë një hero i madh. Faleminderit. Muchas gracias.
Ich schwöre, das ist genial.